Po shqipe, është e vërtet që kjo që po bëjnë. Edhe ka me shiku fuqi e këti personet. Kene me po vetë se qa mundet me bën shqipe. Ky njeri është me të vërtet shumë i fuqishëm edhe e ka një farë goditje shumë të fort, okej? Ta me thonë pas ka ndodhë diçka, qyteti po eksplodon për dikujna, ha? Helikopteri ka ardhë me gjyët pinatit najsen, ha? Gjithmonë për kësi lojë është një shpëtimtar që e vjen edhe i shpëton këta. Okej, një robot që aty kuka. Shikane kjo roboti që apo i bën publiku, që apo i bën qytetarve, shikane shipe. Qyra raketën ja ka gjyët i kush, dhe raketën e kop të ulonti, shy që shesh për thanë me dorë bosi, ha pëshe? Hehe, veç pjene që pak synza qëtë. Nuk e di, qëqy, mos u tut, oj zemër, nga që apëtëm? Ky person e shqipe me të vërtit, jo që është facer për nëzinkje femna qëmë shpejt të ky qyteti. Okej, okay, da me thonë, është gati shumë i fuqishëm shqipe ky djali. Ho marak që shtu ka pak minër synzat, sepse pishkajnë të poshtë. Oke, okay, qyteti Shqipej në taj po që është duke u shkatru për dikujna, për që ati roboti që atje e edhe na duhet me shkatruhe. Ky mundet edhe me hec, pa mundet edhe me vrapu ma shpejt ky. Raketat për i prish bani, e nëzuni femnën për huni. Duhet me shku me shpëtue, opa, e ka kallë vendin kësoj vojzës knina. Na duhet me shku me shpëtu që ato pi gurit edhe këtë femnën tjetër pi zjarrit. Kështu që para se me shku ativisht ta kshyri pak komat e mija. A janë alë, okej, okay, ajgore, po bëjmë ashme se po më dhëjmë atë se po i dhëjmë shpina këto. Që ku kaj... Po ti mas pari maj vojz nuk të paska në zonë guri për funi. Që maj pja ty se 10 meter vend poske, ej. Me më konë që si zitote me ordo ta shpëtim tartë me tonë, po ti ajgore të po me nija, okej, okay, ta shpëtej. Dhe me thonë vesh me një goditje të durve, shipe kjo e qënë për... Që shpëksuot? Kja mundet me ik, po dhe ti mundesh me ik. Që kaj kja unë është aty, po nese, hajde, ta shpëtojnë e e në to e po shqipe që shpenon flokën shto me dur si kur hulki që e ka atë fuqin. Qe, kjo po dën me i qu shqipe ushtrin e vetë për me myt ta ulontin. Po këta si jenë to e dit se ta ulontit sun mujnë këta kur gjomi po. Jetu e bo një gabim të madh që jetu msulmu mu. Nuk e dini se ku shem une mas pari. Merë në këtë botën, merë një krejt fuqin matë madhe që e kini. Specialistat, trengut par, dyt, mat fortit, raketa, qatë munim gjuni. Sepse une jam maj fuqishmi. Dhe me thos për dani munala. Okej, okay, vete lype. Hehe, a kina i njeri mat fort. Që ala po mbjerë ma shumë. Okej, okay, bjerë i krejt qakije, bjerë i krejt qakije, bim adhe këtë robotin e madhë. Flumat e juj, pse po bëni budoll? Ha? I am invincible. Qyre qa po bëni? Wow! Fluturaj për pjet. Edhe roboti po të me fluturu për... Edhe ike i roboti. Oh my god! Vetëm pak punës sun muj me fluturu. Nuk jetu e ditë se qa komet ndota është ku të t'vinjë ofër. Robot i malla, po dënë pak ma shpejt me orët e ti. Oke. Okay. You are making a big mistake, bro. Qo që shika? Unë të nëzongë piknina. Oke. Okay. Pak të anjekin për mas pak. A shojmë deri ku e ka pikën kë. I shkojnë a piknina. Oke. Okay. Jena me t'njek. Deri sa të t'nonët kë zjarëja dhe s'ki ku me marë ma. Kja, i roj e murit, a përshe, i roj murit që i për palin sa i dhe më kryt, nesi zonë robot si i dhe më shukti. Ta është na ta, provojna. Ku sho ma i furti, ha? Ku sho ma i furti? Ku sho ma i furti? Ajre, to e pa shqipe, që ku e kom gjujta ty poshtë? Vetëm pak shqipe, para se me myta tonë vesh po kom qef pak, me kalzu juve se kjo mundet edhe din hon me shku. Po s'po du me shku shqipe se ko gja naltë është. Mirë po ta bojna shqipe. Në të e po, qa mundet me gjujt pinalti shqipe kjo? Mundet me gjujt asisene që e godet shumë. Kështu që... BOOM! Baby! Ha? Kush është maj forti? Krejt që plakat mi rej. Ti femën që jem, nga që po tëmë? Apo borën që jem ja? Apo për e përdori fuqin teme, okej? Okay? Juhu! Kjo e lot gjallë të kuka kjo qeni.
Ky po dan me kalzukin se na kena shumë fuqi atin. Mirë po ky sun mundet me ikpi me jesh. Let's go. Vetëm pak që tu me shpëtu që të vajzën. Qa shto? Qyre ku ka jetë këtu? A bën me dit që kanë këta vajzat. Shikane shqipe sa furt vrapona. Muj edhe me vrapu. Që shtu? Juhu! Let's go baby. Let's go baby. Ok, shkem ta nalun flakën që aty se ku ka bo një par flakër ma dhe po na kallët banis, ha? Te shkojnë atë tjetër atash. Tuni mu konë shumë të forë qipe për mi bona i sen këtina. S'pa dija ka be njeri mo me mytë. Ajde që ati përshkojnë. A këshyri që tu mos kona i sen. Që ta gjelbër ta të ndo këtë jenë për challenge. Ok, ta bojna një challenge. Jene to e po shqipe se qa munët me bo kjo. Ajni to e po shqipe qa munët me bo kjo. Ajni to e po qa munët me bo. Ta me thonë munët ketë qytetin me shkatru shqipe. Shikane sa i fuqisha moj. Kjo është bossi, është baba, pesyla i bën me njerë kjo. Ok, kjo challenge tjetër ku ka për me hits. Në për qëto senet, ha? Po këta e shumë thjesht abe për mu. A ka na i sen ma të fort për këto, për këtë djali. Se kjo e shumë e lit. Ky i ec shumë shpejt. Ec dikun mu i me thonë 400-500 km në orë. Shumë e thjesht është për mu. Apet, 5 ylla i marë. 5 ylla shipe i marë apet. Me shku shipe të qaj ishë olli që atje. Ku i cu ka tu qaj e vojza? Okej, okay, ajgari shipe përbëj se kjo loja s'ka ma shumë se kaq. On është vetëm demo. Edhe sun mujna me shku te ishë olli tjetër. Mirë po ishkon mirë me mujt me shku. Mirë po shipe si do qaft. Ka me artë që kjo loja dhe pak. Dhe me thonë jenë tu e përpunu ma shumë. Kanë me e kryu grafikën pak ma të mirë. Edhe kanë me vendos një story të lojas, kanë me vendos mapa tjera, për shembull me mujt me shku ta mësi qytet, ta mësi loja e Supermanit. Kështu që shipe, më kalzoni ju mu në komente, qysh pjo doko që kjo loja, po kini qef me dol full game komplet. Në qëfë se po, me fluturu në për galaksia, në për sene. Qëfë se po, atër shipe, mytne me një like, komentoni që apo thoni ju, edhe do shimi shumë shpejt në video të rrashëve. Miru po.